pa grup parlamentar dhe pa SHPA-n. 10 konkluzione për kuvendin e rithemelimit, nga Roland Qafoku. Kuvendi kombëtar i Partisë Demokratike, mbajtur nga Komisioni i Rithemelimit të shtunën, e kishte të gjitha pozitive përveç njërës. Nuk e mbështeti shumica e grupit parlamentar. Nga 52 që ka ky grup, aty ishin vetëm 17 deputet. Ndërkohë që 37 të tjerët, duke mos qenë prezent, nuk e mbështetën atë në asnjë formë dhe mënyrë. Kjo është pjesa finale asaj që ndodhi për disa orë në Pallatin e Kongreseve. Por ishin edhe disa detaje që nuk shpëtuan pa u vënë re edhe nga ndjekësit e zakonshëm. Në disa aspekte, kuvendi të linte shijen se kishte organizuar në mos vetë Lulzim Basha njerëz me shijen dhe stilin e tij. Në ftesë, shkruaj se kuvendi niste në orën 10, por në fakt nisi në orën 10:54. Kjo mungesë korrektese nuk është cilësi as e Sali Berishës, as e bashkëpunëtorëve të tij të afërt, por askush nuk të jepte përgjigje pse duhej që nisja të ishte e prekur po nga sindroma Basha. Ndërkohë, dokumentari i transmetuar në Letwall ishte përgatitur përsëri në një stil bashist. Tekste ishte i palatuar dhe i ngjante më shumë një kronike televizive se sa një dokumentar të cilit nuk i mungonin efektet, por jo fjalët e zgjethura. Por pjesa më e çuditshme ishte se në të mungonin figura të rëndësishme që i kanë dhënë tonin kësaj lëvizje. Vetëm në minutat e para, të rinte shije jo të mirë se duke nxjerr dikë në sinkron që mund të ketë sponsorizuar dokumentarin, qëllimi ishte arritur. Ku ishin në dokumentar Edit Harçi, Fatbart Katilli, Oert Bylykbashi, Ivi Kaso, Ipsen Elezje të tjerë. Sigurisht që paraja mund të prodhoi shumë dokumentar, por paraja nuk mund të prodhoi kurrë shikues. Një tjetër fakt ishte se jo pak delegat apo pjesëmarrës braktisnin sallën dhe qëndronin në hollin e Pallatit të Kongreseve për muhabete apo për të pirë cigare duke ulur seriozitetin e kuvendit. Thirrjet e përsëritura për të kthyer në sallë tregonin se kjo u kthye në një problem dhe ky ishte një element jo shumë serioz. Po për tej detajeve që nuk bën ndonjë diferencë, ja disa pyetje që shtrohen. Çfarë solli ky kuvend? A arriti ai të bëhet kuvendi bashkimit të madh? A ishte ai kuvendi që krijoi frymën e vlefshme për të mundur majorancën në garat e ardhshme elektorale? A ishte ai kuvendi që përmirësoi marrëdhëniet me SHPA-n, që duhet thënë se komisioni i ka në pikën më të ulët në këto 32 vjet një partie politike në Shqipëri? Janë të paktën 10 konkluzione që përveç se anëve pozitive, ka edhe element që ky kuvend nuk e arriti dot. E para, kuvendi i fjalës lirë. Kuvendi kombëtar i mbajtur nga Komisioni i Rithemelimit tregoi se sa frutdhënëse dhe sa shpresë përcjell një parti kur ka demokracinë në radhët e saj. Sa entuziazëm tregon kur secili garon mbi bazën e principeve dhe parimeve demokratike. Ky kuvend tregoi se nëse kjo forcë vjen nesër në pushtet, do tregoj të njëjtin nivel demokracie që tregojnë në këtë kuvend dhe në mënyrën se si po funksionon një parti. Të gjithë që folën në kuvend ishin të lirë çfarë të donin të thoshnin dhe askush nuk i ndërpreu. Askush nuk i kontestoi dhe askush nuk i anatemoi. Shembull ishte fjalë e dy eksponentëve të PD-s, Fatbart Katilli dhe Ipsen Elezi. Të dy shpërthyen në kritika, të dy deklaruan se kërkonin gardhë dhe liri dhe të dy u drejtuan Sali Berishës me fjalët hap rrugën për gardhë të lirë. Por felimet e tyre filluan dhe mbaruan normalisht pa ndonjë incident. E po kjo nuk është një gjë e vogël në një parti që për arsye të mendimeve deri një vit më parë mund të përjashtoheshe. E dyta, kuvend pa mbështetjen e grupit parlamentar. Kuvendi kombëtar i Partisë Demokratike, i mbajtur nga Komisioni i Rithemelimit, tregoi se pavarësisht frymës, pavarësisht demokracisë, pavarësisht mbështetjes në bazë, pas 8 muajsh nga nisja e kësaj lëvizje, ajo ka mbështetjen e më pak se gjysmës së deputetëve të grupit parlamentar. Ndodhur në këtë situatë, ndonë se ka arritur disa fitore në aspektin politik. Komisioni i Rithemelimit është përballë një ngërçi të madh. Fakti që nuk e mbështet shumica e grupit parlamentar e sfumon aq shumë këtë kuvend saqë nuk e teprojmë që ta quajmë një dështim. Ishte simbolike mirë që dy deputetët, Ina Zhupa dhe Kasem Mahmutaj, deri të shtunën në listën asnjëanse, ju bashkëngjiten kuvendit të së shtunës. Por pranvera nuk vjen as me dy lule. Është e pamjaftueshme që në grupin e 52 deputetëve, 37 prej tyre nuk morën pjesë. Rrjedhimisht nuk e mbështesin këtë kuvend. Askush nuk mund të shpërfillte, e as ta nashkalonte këtë fakt dhe për faktin se mandatet e tyre deri në vitin 2025, kur pritet të mbahen zgjedhjet e tjera parlamentare, janë aty. Dhe pavarësisht punës së mirë, Komisioni i Rithemelimit nuk arriti të realizojë një nga qëllimet kryesore, atë të afrimit të shumicës së këtij grupi. E treta, thellimi i çarjes së madhe të PD-s. Kuvendi kombëtar i Partisë Demokratike, i mbajtur nga Komisioni i Rithemelimit, tregoi thellimin e çarjes dhe ndarjes së madhe të kësaj partie. Më shumë se kur, ata që mbështesin Komisionin e Rithemelimit kanë bindjen ekstreme se janë ata partia e vërtet demokratike dhe nga ana tjetër PD-ja zyrtare kanë bindjen e plot, po ekstreme se janë ata partia demokratike. Në këtë situatë, mjafton sikur vendimi i gjykatës së apelit të hedh poshtë vendimin e gjykatës së shkallës së parë që i dha të drejtë Komisionit të Rithemelimit dhe PD do t'i ngjajë një parti jo thjesht me dy koka, por që nuk ka asnjë shpresë për bashkim. E katërta, kuvendi i Sali Berishës.
Kuvendi Kombëtar i Partisë Demokratike, i mbajtur nga Komisioni i Rithemelimit, tregoi se Sali Berisha jo vetëm pritet të jetë, por do të zgjidhet kryetari i kësaj force politike më 22 maj dhe ai do vijojë atje ku e la në vitin 2013, kur tha dorëheqjen nga të gjitha funksionet dhe drejtimi i partisë. Ky kuvend tregoi se edhe fryma dhe demokracia që Komisioni i Rithemelimit solli nuk prodhoi figura të reja politike. Nuk krijoi as lider të rinj që të shikoheshin nga mbështetësit si ardhmja e kësaj partie. Kuvendi kishte në qendër vetëm Sali Berishën sikur të ishte kryetar. Nuk vjen fare në ndikim vlera dhe meritat e Sali Berishës në historinë e Partisë Demokratike dhe të qeverisjes së vendit në këto 32 vjet. Nuk vjen në diskutim vlerat që ai ka patur në të gjitha aspektet politike të jetës në vend. Por të mendosh se në vitin 2022, kur ai është 78 vjeç, të quhet e ardhmja e Partisë Demokratike, krijon një stonatur të madhe. Në këto 8 muaj, asnjë politikan që u përfshi në televizje nuk i kaloi për masat e një formati mesatar. Asnjë politikan aty nuk krijoi formatin një lideri që një ditë mund të jetë ai që ta udhëheq PD-n. Përpjekjet e disave që duke dalë në ekrane me eufori dhe arrogancë, dallohen qartë se po i servelosin Berishës sot që të marrin diçka nesër, kjo i bën akoma më të vëqël. Ata jo vetëm nuk krijuan këtë format të pranueshëm, por në fakt po përsërisin formatet servile që Berisha i ka patur me dhjetra në karrierën e tij. E pesta, kuvendi në armiqësi me SBA-n. Kuvendi Kombëtar i Partisë Demokratike, i mbajtur nga Komisioni i Rithemelimit, nuk arriti të afrojë zgjidhje për raportet e rënda që ka me SBA-n. Sali Berisha për të disatën herë artikuloi se ishte shpallur non grata me shpifje të organizuara nga armiku Soros. Unë futem tek ata që nuk jam gëzuar nga vendimi për shpalljen non grata të Berishës dhe jam i prirur ta besoj zotin Berisha në këtë argument. Por këto sqarime jo vetëm nuk i kanë bindur në këto 8 muaj zyrtarët e SBA-s. Por ajo që e ka bërë të rënd situatën është krijimi dhe thellimi i armiqësisë së tij me përfaqësuesit amerikan në Tiranë, si ambasadoria Yuri Kim dhe përhapjen e këtij sindromi edhe në Partinë Demokratike. Kjo është e papranueshme. E bëri qesharak raportin e PD-s me SBA-n, kur Evi Kokalari tha në kuvend: "Konservatorët amerikan do t'i kthejnë këtë prestigj SBA-s dhe do të heqin qafe individ si Joe Biden dhe ata që kanë marrë peng Amerikën në mënyrë të palishme." Fatkeqësisht ata gjenden sot në shtëpinë e bardhë dhe paaftësia e tyre duket qartë si në administrimin e vendit. Nëse Trump do të ishte në shtëpinë e bardhë, lufta në Ukrainë nuk do të ndodhte, Berisha nuk do të ishte non grata. Dikush duhet i thotë zonjës Kokalari se Shqipëria nuk i mban marrëdhëniet me SBA-n, me partitë politike, por me shtetin amerikan. Në këto 100 vjet, marrëdhënie pa rëndësi ka patur për Shqipërinë se cila parti ka qenë në pushtet në SBA. Shqiptarët e njohin shumë mirë Thomas Woodrow Wilson dhe kontributin e tij për shtetin tonë. Por zor se ka shqiptar që e di se ai përkiste Partisë Demokratike. Shqiptarët e njohin mirë George H. Bushin dhe George W. Bushin dhe atë që ata bën për ne, por pak e din se babai dhe biri president ishin përfaqësues të Partisë Republikane. Shqiptarët e njohin mirë Bill Clintonin dhe kontributin e çmuar për Kosovën, por pak e din se ai ishte përfaqësues i Partisë Demokratike. Mjaftojnë këta shembuj për të thënë se Joe Biden jo vetëm mbetet një president i nderuar për Shqipërinë, dhe kontributi i tij në karrierën politike ndaj shqiptarëve është jashtëzakonshëm. Por se futje e shqiptarëve në debate politike në SBA është një gafë në rastin më të mirë dhe dritshkurtësi politike në rastin më të keq. Asnjëra e as tjetra nuk i shërben as Partisë Demokratike, as Komisionit të Rithemelimit e as Sali Berishës. Kuvendi nuk bëri asnjë kthesë për të përmirësuar marrëdhëniet e ndera personale me ambasadorin amerikan Yuri Kim. Etiketimet e fundit ndaj saj, thirrja ndaj Departamentit të Shtetit për ndalimin e saj për ndërhyrje në gjykatë, apo edhe peticioni për largimin e saj nga Shqipëria nuk treguan asnjë tërheqje në këtë vend. Karen Donfrit dha një përgjigje të premten që e sfumon ekstremisht Komisionin e Rithemelimit dhe aksionin e Berishës kur tha: "Mund t'ju siguroj që presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden, sekretari i Shtetit të Shteteve të Bashkuara Tony Blinken dhe unë, të gjithë kemi besim të plotë tek ambasadorja Yuri Kim. Dhe është një kënaqësi e madhe që kemi njerëz të kalibrit të saj dhe me integritetin e saj në qeverinë e SBA-s. Dhe mendoj që edhe ky vend, Shqipëria nuk mund të kishte më shumë fat se sa të ketë atë si profesuese të vendit tim dhe duke punuar çdo ditë për të forcuar atë që është tashmë një marrëdhënie e rëndësishme midis Shteteve të Bashkuara dhe Shqipërisë." E gjashta, kuvendi që nuk e njohim. Kuvendi Kombëtar i Partisë Demokratike, i mbajtur nga Komisioni i Rithemelimit, thelloi ngërçin se politika zyrtare shqiptare dhe diplomacia botërore njeh dhe komunikon vetëm me PD-n zyrtare dhe kryetarin e saj të komanduar Enkeleda Libeajin. Edhe qeveria e Partisë Socialiste, por edhe institucionet e tjera në Shqipëri, çdo kontakt dhe çdo komunikim e kanë dhe bëjnë vetëm me PD-n zyrtare. Të njëjtën gjë e bëjnë edhe të gjithë përfaqësuesit e huaj, veçanërisht ata amerikanë. Fakti që ndihmën sekretaria e shtetit, Karen Donfrit, gjatë vizitës së saj në Tiranë, nuk takoi asnjë eksponent të Komisionit të Rithemelimit, tregoi mungesën e madhe të mbështetjes. Kanë ju pak domethënie ato që tha Karen Donfrit. Sekretari Blinken e shpalli zotin Berisha për shkak të akteve të korrupsionit ku ishte përfshirë, dhe unë, si zyrtare e qeverisë së SBA-s, nuk mund të takohem me persona të shpallur. Besoj që pozicioni i SBA-s është shumë i qartë.
Në fakt, u takova sot me drejtues të opozitës dhe do ndaj me ju faktin që më bëri përshtypje më shumë se sa biseda jon, sepse u përqendrua jo tek e kaluara, por tek e ardhmja dhe se çfarë PD kërkon të arrijë dhe pret për sa i përket çuarjes përpara të objektiveve të Shqipërisë. E shtata, rikthimet e të vjetërve. Dikush ka nënqeshur lotët e Josefina Topallit gjatë fjalës së saj në kuvent. Por të gjithë e dim se edhe kritiket më të mëdhenjtë të saj kurrë nuk e kanë akuzuar atë për abuzime me detyrën dhe paratë e shtetit. Në fakt, ato lotë ishin sa personal të saj, po aq edhe simbolike edhe për të gjithë. Sa e sa demokrat me kontributën e PD janë larguar në këto 8 vite nga lider të prezit të ri. Sa e sa demokrat u bën viktima brenda partisë të tyre. Josefina Topalli nuk është vetëm një nga ato që u përjashtuan, por edhe që foli kur të tjerët mbanin gojën me dorë se mos kishin ndonjë pasojë. Prandaj, më shumë se çfarë tha, lotët e Topallit ishin shenja e mirë se jo vetëm janë kthyer, por edhe duhet të rikthehen në këtë parti ata që kanë kontribuar edhe kanë treguar integritet dhe moral. E përsërisim, integritet dhe moral. Në jo pak raste ky integritet dhe moral u zëvendësuan me abuzime dhe amoralitet, dhe kjo është e papranueshme. Ishin të vlefshme kthimi apo edhe mbajtje e fjalimeve të Arben Imamit, Rudina Hajdarit, Artan Hoxhës dhe të Bujar Kapeqiut, por gjithsesi janë të pamjaftueshëm. E teta, kuvent pa të rinj. Kuvendi kombëtar i Partisë Demokratike, i mbajtur nga Komisioni i Rithemelimit, tregoi se të rinjt me vlera nuk janë të përfaqësuar. Marrim një prej atyre që është në moshë të re, kanë ambicie por që shoqërohen me stonatura. E para që hapi kuvendin ishte Lediana Fratari, një vajzë e re me dëshirë të madhe për të qenë pjesë e rëndësishme e politikës, por që fatkeqësisht nuk ka kuptuar anën e politikës se karriera nis nga poshtë lart dhe o nga lart poshtë. Për më tepër që nuk ka nevojë të sforcohesh për të kuptuar se ambicjet e saj janë më të larta se niveli që ka. Kandidatja për deputete pas një kontribut në PD dhe e vendosur në listën e Lulzim Bashës, Befas u kthye në starin e kuvendit të Komisionit të Rithemelimit. Pasi e kemi parë të ketë bërë prova gjenerale dështuese tek opinioni Pevziut, ajo lexoi të shtunën një fjalim që duke hapur se ishte shkruar nga dikush me nivel më të lartë se niveli artikulimit të saj. Në fakt, shkruesi kishte shkruar sikur e do e lexonte vet, sepse çfarë nxirrte zonjusha nga goja ishin fraza që kërcisnin dhe fjalë që nuk ishin fjalori i saj. E po ky nuk është model për të rinjt që aspirojnë të jenë pjesë e politikës. Kjo vlen edhe nëse ke studiuar në Londër. E nënta, kuvendi i mosbashkimit. Kuvendi kombëtar i Partisë Demokratike, i mbajtur nga Komisioni i Rithemelimit, tregoi se Sali Berisha dhe mbështetësit e tij nuk arritën të bëjnë bashkimin dhe pajtimin e madh të kësaj partie. Fakti që 35 deputet janë kundër tij, fakti që në këtë aksion politik nuk tërhoq figura të reja intelektuale, fakti që marrëdhëniet me ndërkombëtarët dhe veçanërisht me SBA-n i ka të tilla që nëse zgjidhet kryetar, ato ndërpriten, ka krijuar një masiv konkluzionesh që Sali Berisha këtë herë nuk arriti të bashkojë plotësisht partinë. E 10-ta, kuvendi që nuk e çon PD-n në fitore. Kuvendi kombëtar i Partisë Demokratike, i mbajtur nga Komisioni i Rithemelimit, tregoi se nëse nuk arrihet vërtet bashkimi, por qëndrohet në këtë status quo, Partia Demokratike është destinuar të humbasë edhe garat e tjera elektorale. Më afër është ajo e zgjedhjeve lokale të vitit 2023, ndërsa PS ka nisur përgatitjet në këtë situatë dhe në këtë ndarje që ndodhet PD, gjasat janë që të përsëriten rezultatet e zgjedhjeve të pjesshme të 6 marsit. Në këtë situatë, vërtet Komisioni i Rithemelimit krijoi frym, krijoi një model të mirë demokracie, por kjo nuk mjafton. PD nuk duket se aktualisht është një parti e bashkuar, dhe si e tillë, është përpara disfatave të reja.